E do të bëjmë një sjarim më të detajuar, po punojmë që të, edhe për këto zgjedhje të aplikohet sistemi identifikimit elektronik të zgjedhësve. Në një konsultim me partitë politike, do të vendosim në lidhje me zhvillimin e aplikimin e votimit elektronik në bashkinë e Vorës. Tashme kemi një eksperiencë këtu në Tiranë dhe me qenë se numri pajisjeve të votimit elektronik që disponon Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përputhet pak a shumë me numrin e qenë të votimit të bashkisë Vorë. Qëllimi ynë, si KQZ, është që ta aplikojmë sistemin e votimit elektronik edhe në zgjedhjet e bashkisë Vorë. Po sigur se thash, do ta diskutojmë dhe do ta konsultojmë me partitë politike, po